Shqipusën përruar, muji i madhrishëm i Ramazanit është muji edhe kur zbriti Kurani fanë madhë. Andaj, kemi zjedhur tre besete kuranore për të biseduar dhe medituar lidhur me to. Lidhur me ajetet kuranore që janë fjalë dhe urdhra të Zotit të madhrishëm, kemi ftuar në emisionin Mesazhe Fetare zotri Enes Goga, krye imam në Këshillin e Bashkisë Islame në Pej. Zotri Enes, mirë se keni ardhur në emisionin ton Mesazhe Fetare. Si tham, jemi orientuar për disa ajete kuranore të cilat Zoti i madhërishëm i zbriti profetit Muhammed. Dëshiroj t'ju lexoj vetëm të parë. Ajeti i parë është nga kapitulli Surja Nisa, verseti 100. Kur Allahu fuqi plot thotë: "E kush del prej shtëpisë si migrues te Allahu dhe i dërguar i tij dhe e zë vdekja në rrugë, ajde të këtë shpërblim të kallahu." Mu të shire që përshë kështu. Nga shkenca e komentimit të Koranit, e dim se gjdo ajet e ka shkakun e zbritjes. Dhe i lutëm, qëfar mund të nga thuni për asyt e zbritjes se këti ajet? Bismillahirrahmanirrahim, elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. E falëndrojmë Allahun fuqiplot, i dërgojmë salavatë dhe selame me të dashurit tonë Muhammed a.s. Profesor i nderuar, ju falenderojmë për mundësinë dhe rasin që na keni japë që t'ju drejtohemi besimtarve dhe qytetarve tonë me porosi dhe mesazhe që kanë të bëjnë me këtë muaj të madhërisëm të Ramazanit. Pa dyshim se muaj i Ramazanit është muaj i Kur'anit, muaj në të cilin Allahu e zbriti Kur'anin dhe ndoshta forma më e mirë dhe forma më direkte që ne në respekt karshi këti muaj është kur ne i qasemi me studim, me lexim, me meditimet tona bër ajeteve dhe porosive të Kur'anit famlart. Sa i përket ajetit tuaj që e keni zgjedh, i cili vjen prej kapitullit Nisa, respektivisht prej surës Nisa, verseti numër 100, ku Allahu fuqiplot thot: "O men yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi." Ai cili del nga shtëpia e ti, si migrues, shpërngulet tek Allahu dhe i dërguari i ti. Thumma yudrikuhu al-mautu, po gjatë rrugtimit të ti, gjatë migrimit të ti, e zën vdekja. Allahu fuqiplot të regon se personi i til e merë shpërblimin, apo i mbetit shpërblimin tek Zoti i ti. Si kur ju shumë bukur e thatë, shkenca e cila merret me komentimin e Kur'anit, shkenca e cila bën zbërthimin dhe elaborimin e verseteve kur'anore, na mëson se pothuaj se çdo ajet i caktuar në Kur'anin famlart ka edhe ngjarjen apo storjen e vet, shkakun e zbritjes, pse Allahu fuqiplot e sill atë mesazh. Për këtë ajetin e juaj që e keni zgjedh, ka një ndodhje dhe një ngjarje shumë interesante, që në fakt është edhe shkaku i zbritjes këtij ajetit. Ne nga historia islame, nga biografia e Muhamedit a.s., e dim se Muhamedi a.s. ishte në moshën 40 vjeçare, kur Allahu fuqiplot e kurorëzoi apo e gradoi me gradën e profecisë. Dhe kur Muhamedi, paqja dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të, filloi misionin e tij dhe filloi të mësën njerëzët për mesajin që i vinte nga qeli, për mesajin hynor, dhe filloj njerëzit të i thretë në besimin e drejt, në monoteizm, dhe largimin nga idhujtaria, sigurisht se i dërguar i Zotit, paqa dhe shpëtimi i Zotit qoftë mbi të,
filloj të hasë në pengesa, pas një kohë edhe në rezistencë, pastaj rezistenca e Paris Mekës, banorëve të Mekës, që me heret ishin idhujtarë në bindjen dhe besimin e tyre, dikur filloj të bëhet edhe me egrë, prej asaj rezistences që ishte konfrontimi mes ideve dhe bindjeve, ajo dikur eskaloj për të keqë dhe rezistenca u manifestu dhe u shpreh edhe në dhunë. Karshi pejgamberit a.s. respektivisht karshi misionit të ti, që ai ishte izgjedhur i Zotit dhe kishte marë për siper ta emësën njerëzimin dhe ta thret njerëzimin në besimin në një Zot të madrishëm. Mirë po, me eskalimin e kësaj gjendje, me humbjen e durimit dhe tolerancës prej palës tjetër, respektivisht prej banorve të Mekës, të cilit nuk mund të pranonin dhe nuk mund të integroheshin në bindjen dhe në parimet të cilat thriste Muhamedi a.s., ata në një rast e ngushtuan hapësirën e të menduarit, e ngushtuan hapësirën e lëvizjes dhe e privuan Muhamedin dhe besimtarët e ri prej lirisë. Andaj si rezultat i këtij realiteti të ri determinoi edhe nevoja për migrimin, nevoja për shpërnguljen, ku Muhamedi a.s. çdo herë i monitoruar nga krijuesi i tij, çdo herë i porositur me porosit hynore, vendosi që të jep leje që besimtarët të largohen nga Meka, edhe vetë Muhamedi a.s. ta lëshon vendlindjen e tij, vatanin e tij, që dashuria për vendlindjen është dashuri e natyrshme. Dashuria për vendlindjen është dashuri e natyrshme, dhe në momentin kur njeriu privohet prej asaj që është dashuri e natyrshme, është shumë e vështirë të përballohet. Dhe kur pejgamberi vendosi dhe pjesa dërmuese e besimtarëve vetëm e kishin lëshu Mekën dhe kishin gjetë një vendlindje të re, një vend strehim të ri, diku parafërsisht 450 kilometra prej Mekës në Medinë, dhe edhe kur pejgamberi migroi nga Meka në Medinë, atëherë në Mekë kishte ngelur një numër shumë i vogël, një numër shumë simbolik i besimtarve, që për arsye subjektive s'kishin mujt me e marë rrugën e migrimit, që të shpërnguleshin nga Meka në Medinë. Në mesin e aty në njerëzve të pakt, që kishin ngel në Mekë, është edhe një plak, që pikrisht është akteri i kësaj ngjarjeje. Është personi për të cilin Allahu e ka zbrit ajetin para prak që më herët e lexuam. Ky plak ishte besimtar. Dhe kur dëgjoj se edhe profeti, edhe besimtarët ishin të detyruar ta braktisnin vendlindjen me qëllim që të gjejnë lirin në një vend tjetër ku ata mund ta ushtrojnë lirshëm besimin e tyre, mund t'i ushtrojnë lirshëm bindjet e tyre. Ky për arsye se ishte në moshë shtym, kishte vendosur të mbetet në Mekë. Mirë po, Meka dhe ambienti i ri tani i cili u formuan Mekë, në mungesë të Muhamedit alayhisalam, në mungesë të mesazheve hynore, në mungesë të ajeteve të reja, porosive, mësimeve që vinin në mënyrë të vazhdueshme, ai nuk mundi t'i duroj kësaj gjendje dhe vendosin në këtë moshë të shtyrë të shpërngulet edhe këtë e merë rrugën e migrimit. Gjatë rrugëtimit prej Mekës në Medinë, dëshiroj për shiqusit tuaj të bëjmë, të mendojmë prej, jo prej kësaj perspektive prej kohës tonë, po prej asaj perspektive që po flasim për një ngjarje që ka ndodhë para 14 shekujve, ku edhe mundësia e udhëtimit ka qenë shumë e vështirë, mjetet e transportit kanë qenë pothuajse inekzistente, natë kohë janë përdorë si mjetet e transporti deveja, kali, apo gomari. Dhe kjo 450 km kishte vendos t'i bëjnë në këmbë. Mirë po, dikur në gjysmë të rrugës, në rrugëtimin e ti, të migrimit, të zoti i ti, të pejgamberi, dhe kjo shpërngulje, karakteri kësaj shpërngulje ishte karakter për një kauz, për kauzën e besimit, për kauzën e bindjes, për kauzën e mendimit të ndryshe prej tjetrit, e kishte zënë vdekja, si kur Allahu në të rgonë, thumë me ju drikhu lë mautu, në
rrug e kishte zënë vdekja. Dhe kur e kupton ky plak i moshuar se i ka ardhur momenti të ndahet nga jeta fizike për kësaj bote, vendos me e bo një gjest që në sheqim të parë duket edhe e ka atë simbolikën e vogël, mirë po në brendi ka domethënit madhe dhe në brendi është ngulitur ajo kauza, qëllimi, esenca, karakteri i kësaj shpërngulje. I ulur në mesin e shkretires, duke e pritur vdekjen në ftohtësi, vendos e merë shuplakën e ti të djathët, të dorës e ti, dhe i bjen shuplakës së majtë. Dhe duke bë këtë veprim, thotë, kjo është besa ime, o kryusi im, po i besatohet kryusit. Dhe vepran prapë me dorën e majtë në dorën e djathë dhe thotë, dhe kjo është besa ime për të dërguarin tënd, o Zoti im. Dhe këtu përfundon jeta e tij. Dhe pastaj ajeti vazhdon thotë: "Faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah", këtë njeriu që i mbeti projekti i tij në gjysmë për shkak të ardhjes së vdekjes, i mbetet shpërblimi i tij te Zoti i tij. E thash edhe më herët, kjo është një simbolik, ky veprim i tij është një simbolik, po kjo e tregon atë bindjen, esencen, karakterin dhe kauzën e këtij njeriu dhe shokëve të tij që më herët ishin detyruar të shpërngulen nga mungesa e lirisë. Ajo çka unë dëshiroj tani me dëgjuesit, me shëqyusit e TV Dugazinit të meditojmë rreth këtij ajeti është se ky ajet neve na dhuron disa drita. Meditimi ynë i parë rreth porosisë këtij ajeti është: kishte me qenë mirë edhe ne ta kemi në hatër dhe në kujtesën tonë këtë simbolik. Nga se çdo njeri prej neve e ka një lidhje dhe një besatim me krijuesin e tij, me profetin e tij, me bindjet e tij fetare. Ne në këtë rast po flasim për bindjen tonë islame, po sigurisht edhe të tjerët i kanë bindjet e veta fetare, që dhe ata në një formë apo formë tjetër e kanë besatimin e tyre. Në tëtë moment i parë është moment dhe rast i mirë që ne të reflektojmë. Ku jemi ne prej besës tonë? Apo i qëndrojmë besnik besës tonë? A mos ndo njëherë po lajthitemi? Për arsy objektive apo subjektive? Kjo është momenti i parë i reflektimit. Momenti i dytë është se jo çdo herë në kuptimin praktik, njerëzit fitojnë dhe e arrin triumfin në kuptimin e asaj anës vizuele. Tjo më e qartë, çka po du me thënë? Ndështë ta në kuptimin e jashtëm, ky plak që është tani akteri kësaj ngjarje dhe ndodhia e këti plaku është shkaku se Zoti e ka zbrit këta jetë, në anën e jashtëme ky plak nuk duket se ka triumfu, se nuk mujti me arrit dhe me realizu qëllimin e ti me shku në Medinë. Mirë po, ne këtu duhet të shiqojmë një ngadhënjim dhe një triumf të një aspekti tjetër. Ky plak ka arrit të triumfon me bindjen e ti. Andaj, kjo është reflektimi i dytë që ne kemi nevoj. Ndoshta ne, ndë njëherë, nuk arim me realizu projektin tonë. Mirë po, më më rëndësi është fitoria dhe triumfi i ideve, i bindjeve. Ne edhe nga historia, qoftë nga historia e lashtë, qoftë nga historia e fundit, shohim se shumë njerëz me bindjet e tyre, me idet e tyre, me programet e tyre, me kauzat e tyre, të natyrave të ndryshme. Ndoshta, sa ata kanë qenë gjallë, s'kan arrit që të delë në dritë dhe të realizohet programi e tyre, ideja e tyre. Mirë po, pas tyre, kauza e tyre ka shpërthy. Dhe gjeneratat dhe brezat që kanë ardhë pas, kanë arrit me e jetësu. Zotën, një kauzë të tilë, edhe ne si popullë, kemi pas fatin në këtë luftën e fundit, me e jetësu. Shumë breza dhe gjeneratat paraneve kanë bë përpjekje dhe kanë qenë maksimalisht të angazhum drejt realizimit kauzës tonë kombëtare për arritjen e lirisë, për arritjen e pavarësisë, për arritjen që ne në dhënë dhe në tokën tonë kemi ne zotët e shtëpisë. Mirë po, s'do të thotë që ata kanë humbur, ani pse ata s'kan arrit me jetësu dhe me përjetu lirinë. Ne tash gjeneratat tona, dhe Zoti brezat që do të vinë, sigurisht do të kenë mundësinë që
ta kuptojnë dhe ta jetësojnë këtë kauz që është ndërtu dhe është investu me gjenerata tana, ata ta përjetojnë më mirë. Kësha dasht vetëm edhe një moment dhe me përfundu me këtë ajetin e parë, edhe një moment reflektimi. Shpërngulja dhe migrimi që na flet ky verset për këtë plak, për këtë njeri, që nuk është ndonjë njeri shumë i rëndësishëm në histori, po qëndrimi i tij, bindja e tij e bëri të rëndësishëm këtë njeri. Ani pse ne s'po ja dim adresën dhe emrin. Ne jemi tani pikrisht në muajin e Ramazanit. Muaji i Ramazanit në mesin e karakteristikave dhe veçorive të tij është se muaji i Ramazanit është edhe muaj i fitoreve. Pikrisht edhe shpërngulja kur njeriu detyrohet në mungesë të lirisë, në mungesë të hapësirës, në mungesë të shprehjes së bindjeve të tij, kur ajo i cenohet, ai detyrohet më shpërngul, detyrohet më kërku alternativë, detyrohet më kërku hapësirë të re. Dhe këtu është fitorja. Dhe tash këtu ndërlidhemi me fitoret e muajit të Ramazanit, qoftë në ato, qoftë për ato fitoret praktike që shprehen dhe manifestohen në fushën e veprimit, në mejdan, si kurse e kemi prej ju profesori nderuar e dini shumë mirë nga historia e bëjshme islame, kemi pikrisht ndodhi dhe ngjarje gjatë muajit të Ramazanit për fitoret që i kanë korë muslimanët në të kaluarën, si kurse është beteja e Bedrit që javën e kaluar, sa po kaloi, tani e kemi qlirimin e Mekës. Mirë po, krahas këtyre fitoreve të cilat shihen dhe preken, neve duhet të na intereson edhe një aspekt tjetër i fitoreve dhe i ngadhnimit, që lidhet prapë me shpërnguljen dhe migrimin që ajeti në hapi këtë tem, e ajo është aspekti i fitores mbi vetë vetën. Pikrisht muaji i Ramazanit neve na dhuron këtë mirësi dhe na kalit dhe na stërvit që ne të fitojmë dhe të ngadhnjejmë mbi veten tonë, mbi shprehit e këqija. Ndonjëherë neve na bën pjesë karakterit dhe personalitetit tonë disa shprehit gabuara. Ndonjëherë edhe shprehit që janë të urejtura në kuptimin fetar. Muaji i Ramazanit na jep rastin që ne të ngadhnjejmë mbi veten, duke u largu prej gjërave esenciale që janë për jetën e njeriut, nga se ushqimi dhe pijet janë gjëra esenciale. Ne për një interval të caktuar kohor abstenojmë. Dhe më thonë, nga dhjim bi vetën, organizmi është nevoj fiziologike që ne të pim ujë. Mirë po ne luftojmë me vetë vetën, nga dhjim bi vetë vetën. Kështë me qenë mirë me nga dhjim edhe mbi shprehit negative. Të gjithë ne dhe të reflektojmë në këtë muaj të bekuar, të largohemi për atyre shprehive negative, nga se ne në këtë formë do të fisnikërojmë shpirtin tonë, ndërgjegjen tonë, karakterin tonë, dhe nëse tani, unë, personi tjetër, nuk kemi arsye që të migrojmë tek Zoti, ne çdo herë në kuptimin figurativ e kemi rastin dhe mundësin që të migrojmë tek Zoti nga shprehit e këqia, nga veset e liga. Dhash Zoti që në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, në këtë muaj ku edhe mëshira hynore dhe paqeja është më shumë ka akses dhe prezencë më të madhe, ne të ngadhnjejmë dhe të fitojmë mbi ato veset dhe shprehit e ligë. Duko nisu nga kjo që thëtë ju, ma kujtuat një gjatë që kam në dzodi ku, në besimin islam që muhet shumë qëllimi. Po zemë përshanëshojmë të kjo plak qëllimi, kjo s'ka mujtë të realizoj, ama qëllimi di ka që një shajtë. Dhe sa t'ju pysëve dhe që ka lidhër me një ajet tjetër. Ajetit e cilë dëshëroj të flasim, është ajeti i cilë vjen nga surja, kapitull Araf, dhe së përkrisht versetit 56, ku kryu si madhërishëm thëtë, s'ka dushim, se mshira Allahut e shpran atyre të mirëve, besmirëve, bemirëzve, unë dëshë t'ju lusë këtu, si mund të kuptojmë këtë ajet dhe cila është rruga me mirë që të përfitojmë nga drita e këti ajetit? Po, profesori ndëruar me gjithë knatësi, tani verseti apo ajeti i cili vjen prej një kaptine tjetër, prej kaptines Araf, respektivisht ajeti 56, tani kjo ajet neve në bartë në një bot tjetër, për dalim prej ajetit të kaluar. Allahu Fuqiplot thot në kaptinën Araf, ajetin 56, inna rahmet Allahi qaribu min el muhsinin. Me të vërtet, mëshira e Allahut është pran bëmirësve, pran aty njerëzve që kanë mirësi. Kur të ndalemi dhe meditojmë rreth këti ajeti,
mundohemi që të zbardhim dritën dhe të nxjerrim mesazhin për këtë ajeti, fillimisht të kuptojmë se Allahu fuqiplot po tregon se mëshira e Allahut, e ne të gjithë kemi nevojë, bile nevoja jon për mëshirën e krijuesit është nevojë permanente. Mëshira e Allahut është pranë bamirësave. Komentatorët e Kur'anit, kur e kanë zbërthyë këtë ajet, kanë japë dy spjegime në kuptimin e përgjithshëm të këtij ajetit. Karshim mëshirës Allahut për bamirësat. Fillimisht dëshiroj të ndalem për pak çaste tek mëshira e Zotit fuqiplot. Zoti ynë posëdon edhe emra të bukur. Ashtu si kurse na mësën Kur'ani famlartë dhe mësimet profetiket Muhammedit al-Islam. Prej emrave të bukur të Zotit, emri bukur i Zotit është vetë emri Zot. Emri bukur i Zotit është krijusi absolut, furnizusi absolut, i gjallë, i përhershëm, i pafund. Prej emrave të bukur të Zotit, me mëshirën kemi dy emra të bukur të Allahut që kanë të bëjnë drejt për drejt me mëshirën. Ar-Rahman edhe Ar-Rahim. Fjalën që të gjithë e dim, Bismillahirrahmanirrahim, në emër të Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Ar-Rahman edhe Ar-Rahim. Do të thotë, prej emrave të bukur të Allahut është se Allahu është mëshirë plot, është i gjithë mëshirshëm. Pejgamberi alayhiselam në një thënie të tij thotë: Allahu fuqiplot mëshirën e tij e ka nda në 100 pjesë. Një pjesë prej 100 pjesëve të mëshirës së Zotit, Allahu e ka derdh gjatë jetës në këtë botë. Ndërsa 99 pjesë të tjera i ka rezervu për botën e amshushme. Tani ne automatikisht e bëjmë një pyetje logjike dhe fillojmë të analizojmë dhe të gjykojmë. Nëse një pjesë e mëshirës së Zotit nga 100 pjesët e mëshirës të gjithë mëshirshmit, qenë ka kaq e madhe, nga se ne mëshirën e Zotit e vrejmë në kado që e kthejmë kokën tonë. Milionit marrë një 2-3 shembuj sa për ilustrim. A nuk është për të mahnitur se si Zoti fuqiplot me mëshirën e ti e lidh një krijesë të fafuqishme, fëmin, të posat, fëmiur e posa lindur. Si Allahu fuqiplot me mëshirën e ti, e lidh këtë foshnjë të pafuqishme me nanën e ti. Dhe nana e ti është aq e ndihshme, është aq e kujdesshme, sa po ka dalë prej procesit të lindjes, një proces i vështirë, një proces me plot sfida, një proces që ballafaqohet me vdekjen, është proces i vështirë. Nana aq ka gatishmëri, e kretë kjo gatishmëri buron nga mëshira, shiqoni Zoti si e mbjell mëshirën te nana dhe te ky fëmijë. Ose mundem me marrë edhe te krijesa të tjera. Ne kemi poezojm botën shtazarake. Kemi ndoshta edhe kafsh që janë të egra. Mirë, po edhe aty Zoti te ato krijesa e ka mbjell mëshirën dhe si din një kafsh e egër të cilët me butësi dhe me mëshirë me të voglin e saj. Pastaj, po mos ishte mëshira e jon e ndërsjellë që ne e kemi në mes vete. Krejt këto janë momente dhe shembuj që neve na bëjnë të mendojmë dhe të kujtojmë. Nëse mëshira Zotit vetëm një pjesë që Zoti e ka caktuar për jetën tonë këtë botë, qenë ka kaq e madhe, atëherë pyetja jonë është: edhe 99 pjesë apo hiset mëshirës kanë mbet, atëherë është ndoshta edhe e pa imagjinueshme për ne sa mundet me qenë mëshira Allahut, mëshirë plotit e madhe për ne. Tash neve po na intereson kjo mëshirë e madhe e Zotit, si me qenë ne afër kësaj mëshire, si me qenë ne pranë kësaj mëshire. Ajeti po na tregon. Thot mëshira Zotit është pranë njerëzve bamirës. Dietarët dhe komentatorët e Kuranit kanë dy shpjegime. Njerëzit bamirës në radhë par janë ata njerëz që sahere i kanë në dispozicion begatit dhe dhuntit e Zotit, ata tërkohën e kanë në kujtet atrin e tyre mëshiren e Allahot. Zaten edhe të mirat që ne i kemi në dispozicion, i kemi prej mëshirës Zotit. Dhe nëse ne dëshirojmë me qenë pranë mëshirës Zotit, rasti dhe momenti par është që ne
kur i shfrytëzojmë këto të mira, dhëntit, begatit që Zoti na i ka jap, që janë të panumërta, të mos fillojnë tani të numëroj, begatit që Zoti neve na i ka jap, janë të panumërta, duke fillun nga liria, duke fillun nga shëndeti, nga gjuha, nga vendlindja, nga prindrit, nga fëmit, nga familia, nga natyra, nga ushqimet, nga pijet, kredjune, kretjune këto begatit panumërta. Rasti parë që ne e kemi rastin, kemi pranë mëshirës Zotit, është kur i kemi në dispozicion dhe i shfrytëzojmë këto të mira, e kujtojmë mëshirën e Zotit. Momenti i dytë është shumë interesant. Thonë dietarët islam, gjithë ata njerëz, gjithë ata shpirt bardh, gjithë ata që janë të interesuar me qenë pranë mëshirës Zotit, ata para prakisht duhet të jenë bamirës. Para prakisht ata duhet të tregojnë mirësi ndaj të tjerëve. Në parimin fetar, profesori nderuar ka një rregull, ka një parim, një kriter. Kurani dhe mësimet e Muhamedit alayhis salam na mësojnë se nuk ka rrugë më të fuqishme që mundet robin me e shpijtë të Zotit sesa mirësia ndaj tjerëve. Mirësia ndaj tjerëve, në përgjithësi. Nëse po themi mirësia ndaj një grupi të caktuar të njerëzve. Jo, mirësia ndaj të gjithëve, pavarësisht. Në momentin dhe në rastin kur dikuj prej neve i jepet mundësia me tregu mirësi, nuk është më rëndësi tani kush qëndron përballë neve. Më rëndësi është që ti më shpreh mirësinë ndaj tjetrit. Ai mundet me qenë i njëjtë me ty, mundet me pas gjuhën e njëjtë me ty, mundet me i taku të njëjtës racë, mundet me qenë bashkëqytetari joti, mundet me qenë bashkëfetari joti, po këto janë të parancishme. Këto nuk janë kritere të rëndësishme që duhet neve të në mbjellin mirësin neve e ajo bindja dhe dëshira e vetme që duhet të në mbjell dëshiren për mirësi, është që ne me qenë pranë mëshirës Zotit. Dhe ne këto e arim sahere që ne e shprehim mirësin ndajt e tjerve, pa dalim kush do të qofshin ata. Kur jemi tek mirësia, tek bamirësia, profesorin ndëruar, po ashtu edhe kjo neve në ndërlidhet me muajin e Ramazanit për arsye se muaji i Ramazanit thret në mirësi. Zotën edhe agjërimin ton që ne e bëjmë, ne në fakt shprehim një farë lloj mirësie. Në që kuptim? Në kuptimin e asaj se ne kur largohemi për një kohë të caktuar prej ushqimeve dhe prej pijeve, ne sikur solidarizohemi dhe për disa moment, për disa orë, përjetojmë në lëkurën ton fatin jo të mirë të njerëzve të varfër, të njerëzve skamnor. Dhe këtu tani neve na lind nevoja dhe lind ajo dëshira e fuqishme që t'ja zgatim dorën tjetrit për mirësi. Dëshiroj të ndalem edhe pak tek mirësia. Shumë njerëz nocionin mirësi e kuptojnë në mënyrë të cunguar. Kurani famlart dhe mësimet profetike të Muhamedit alayhis salam nocionin mirësi na e shpjegojnë me kuptimin më të gjerë të fjalës, me kuptimin më të plot të fjalës. Disa njerëz mendojnë se mirësia shprehet vetëm atëherë kur unë dikuj i ofroj mjete, ose kur unë dikuj i ofroj ushqim. Jo, mirësi është edhe sjellja e mirë. Mirësi është edhe një buzëqeshje. Mirësi është edhe një ndihmë krejt e thjesht që unë një kalimtari të rastit mund t'ja ofroj kur unë atë e orientoj në destinacionin dhe adresën e caktuar që ati i interesan. Edhe kjo është mirësi, me e drejtu një kalimtar të rastit. Andaj ne kemi nevoj t'i flasim shpirtit ton, të bëjmë bisedat të sinqerta me vetën ton, me egon ton, me unin ton, për mirësin në kuptimin më të përgjithshëm të kësaj fjale, po pse jo edhe për kuptimin më të ngushtë të fjales, nga se ne kemi hinë atë pjesën e fundit të muajit Ramazanit, kemi hinë në 10-shin e fundit, dhe qysh prej javës që vjen, neve në afrohet edhe momenti kur ne do të nxjerrim ata të cilët Allahu ju ka dhuru pasuri, do të pastrojnë pasurin e tyre me nxjerrjen e zekatit, pastaj krejt në fund do të bëjmë edhe nxjerrjen e zekatul fitrit, vitrave si që janë njohur në popull, dhe unë kisha shfrytzu rastin, kisha bë apel që qytetarët tonë të jenë bujar, të jenë zemërgjër, kemi nevoj në këto kohra krize, në këto momente të vështira, që të solidarizohemi me vëllezërit tonë. Spaku, nëse ne nuk kemi mundësi për gjithmonë të alargojmë vujtjet atyre skamnorve, spaku të
ti bëjmë që në momente dhe qastet e caktuara edhe ata të ndihen të gëzuar, për arsye se është me vërtet, është sprovë dhe gjendje shumë e rondë, gjendje e varfrisë. Dhash Zoti që të këndelemi, dhash Zoti që në këtë muaj të Ramazanit po lutemi, po shfrytëzoj kamerën tuaj që të drejtohemi krijuesit ton, që Allahu të zbret begatit e ti, dhash Zoti që të kemi një hov të fuqishëm ekonomik, të kemi një këndelje dhe një rilindje në aspektin ekonomik, që të mos kemi në vendin ton, në vatanin ton, njerëz të varfër, po pse jo të mos ketë askun në botë njerëz të varfër. Lidhur me këtë, deshta dhe thëmë se kam lexuar një pjesë ku thuhet se për mirësinë muslimani kur ulet në sofër, para se të merë kafshatën, do të mendoj a kafshi vetë, e të ndajmë me te. Deshta të kalujme edhe të një ajet tjetër. Këtu dëshiroj të ajeti të jetë për të qenë dëshiroj të meditoj, eshtë verseti 83, i kapitullit surës Bekareku, Allahi më dhërishëm thëtë, edhe njerëzve u thoni fjalë të mira. Ky ajet kuranor në fakt është kriter shumë i rëndësishëm. Pyetja ime është, sa është e rëndësishme fjala e mirë? Pikrisht, profesor, ju keni bën një zgjedhje të hatashme dhe me thënë një zgjedhje serike që krejt këto po në ndërlidhen në mes vete, edhe verseti i fundit, ajetit 83, cili vjen për i kapitullit Bakara, ku Allahu fuqiplot porosit dhe thëtë u e kulu lin nasi husna, dhe njerëzve folju një fjallë të mira, thuan aty në fjallë të mira. Kur e shqeqojmë ajetin para prak, dhe shqeqojmë shkakun e zbritjes dhe komendet që i kanë bë djetarët që meren me komentimin e Kuranit, e shohim se ky urdhër është në vazhde në urdhrave që Zoti Futiplot i ka urdhru të bitë e Israilit, dhe më thonë popujt e Musës a.s. dhe ata që kanë jetu më heret, në vazhde në urdhrave, në mesin e urdhrave, edhe ky urdhër, dhe njerëzve thua një fjalë të mira. A ka më të rëndësishme njetën e njeriut? Nga se ne e dim se njeri është qenje sociale, Allahu Dhul Gjelale ka bo njeri unë me nda botën me të tjeret. Njeri unë nuk mund të jetën i izolum në geto. Njeri u ka nevoj të botën e ti të ndanë me të tjeret. Dhe deri sa aj botën e ti e ndanë me të tjeret, aj sigurisht se një prej mekanizmave më të thjesht dhe më të rëndësishëm për njeri unë është mekanizmi komunikimit. Aj ka nevoj të komunikon. Dhe pikrish këtu tash del në pa, sarën si të madhe ka fjala e mirë. Dhe pikrisht fjala e mirë është mirësia më e madhe. Fjala e mirë është magji. Njerëzit me fjalë të mira arrin ndoshta edhe kundërshtart, por mos më thon armikun me e gjunjëzu. Andaj në muajin e Ramazanit, kur ne vetëm largohemi prej ushqimeve dhe prej pijeve, nuk është kjo e tërë esenca e agjerimit. Po, në kuptimin e jashtëm, në kuptimin e atyre rregullave juridike fetare, është që ne në kohën e syfyrit, në agun e hershëm, largohemi prej ushqimeve, prej pijeve, prej marrëdhënieve intime deri në perëndim të diellit. Po kjo është vetëm ajo ana e jashtme. Esenca e agjerimit është që ne të largohemi edhe prej shprehive negative, të largohemi edhe prej fjalëve të liga, edhe prej sjelljeve të pahishme. Dhe pikërisht na vjen në del në pah drita e madhe e këti ajeti, ku Allahu fuqiplot kërkon prej neve që ne njerëzve të drejtohemi me fjalë të mira. Profesor, si kur njerëzit të ishin të kujdesshëm në fjalorin e tyre, në shprejit e tyre, në fjalet e tyre, atëhere edhe problemet do t'i kishim shumë më të vogullë. Shumë herë ndodhë që një problem, i cili është problem serioz, ndoshta fillin e ka të një fjalë. Dhe thuhet në një poezi, thot poeti arab, thot shumë njerëz për shkak që nuk kanë ditë të zgjedhin shprehje dhe fjalë, kur kanë hi në për palatet e mbretërve, fjalët e tyre u kanë kushtu me jetë. Dhe ka të atil të tjerë ka, që me fjalët e tyre janë privilegju dhe janë gradu. Mirë po, motivi ynë kryesor, kur jemi tek fjala e mirë, duhet jetë që ne këtë të bëjmë pikë spari, ta bëjmë respekt ndaj urdhrave të Zotit. Pastaj, motivi dytë është se është interesi përbashkët, është interes reciprok,
i gjithë neve që ne cilemi në mënyrë korekte me njëri tjetrin. Dhash Zoti që t'jemi të kujdeshëm, që t'jemi korekt, që t'jemi të matur në fjalët tona, në sjelljet tona. Shfrytëzoj rastin krejt në fund të emisionit, t'lusim Zotin Gjëlleshanuhu që agjerimin ton që po e bëjmë, Allahu të e pranon nga ne dhe gjitha lutjet tona dhe shfrytëzoj rastin po ashtu që t'lutemi për familjet tona, për vendin ton, për popullin ton, për vatanin ton, për mbar njerëzit, për mbar muslimanët, dhe ashtë Zotit që ky Ramazan tjetë Ramazan i fuqishëm që ne në qysh në ditën e Bajramit do të arim që të prekim shtigjet e reja të progresit, të gjërave të mira, të gjërave të dobishme, temi konstruktive të dobishem pikëspari për veten, për familjet tona, për atë dhënë ton, për fenë ton, për mbar njerëzimin. Ju faleminderit shumë. Dhe shikues të nderuar, ishin mesazhet fetare, Mir Beçi, Zotni Enes, ju lutem shumë, ju faleminderit shumë që gjetët kohë të jeni musafir në emisionin tonë, mesazhet fetare. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shajt po një sultimi me i përcim.